Ajo që farë pëndodhë në Turqi pas tërmetit shumë kushe ka konsideruar edhe mrekulli për mënyrën se si janë shpëtuar dhe kanë bjetuar fëmi të sapo lindur apo në mosh fare-fare të vogël për disa ditë në në rënojat e godinave tërsisht të shkatruara. Ministria e Familjes dhe shërbime sociale në Turqi ka deklaruar se deri më tani 263 fëmi janë shpëtuar nga rënojat e... e banesave në Turqi me styre, 162 fëmi po marrin të rejtim mjekësor në spitalet të ndryshme dhe 101 po dërgohen në strehimore të drituar nga ministria. Her pasire, pamjet e punojnësve të shpëtimit që nëzjerin foshnjat të vogla dhe fëmi nga pjestarë, nga pjesët më të thella të rënojave të betonit bëhen virale në mediat sociale me njerës që nga gjithë bota që i përshkuen historit të tila në edhe si mrekuli. Disa nga rastet që ne kemi zjedhur për të cilë për ju në këto momente tregojnë në fakt se si pas shumë ditësh nëziren nga rënojat fëmi të mbjetuar. Hamzaj është një fosh një 7 muajsh që u shpëtua në provincën Hataj, një nga rajonet më të prej kura në Turqi pas i mbetin në rënoja për më shumë se 120 orë që nga atërmeti parë që goditi vëndinë. Alja, një vajzë dy vjeqare, gjithashtu në zore gjallë nga rënojat në hataj fali ekipit të kërkim shpëtimit dhe përpjekjeve të vullnetarve të afat, po 133 orë pas tërmetit shkatrues. Foshnja e cila u durgua në ambulancë, në kratë e personelit mjekësor, është të trajtuar dhe është në gjëndje shumë të mirë. Ndërkoj një foshnjë që logaritët të jetër e dy muajsh, u gjetë gjallë 128 orë pas tërmetit, po në hataj. Mbjetesa e foshnjës për gati 5 dit pas një lëndim ishte një pamje fuqishme që për njerëzit dhe ngrosht shumë zemla. Përpjeket për identifikimin e foshnjës janë duke u zhvilluar, pas i prindrit e sëmiturës janë endet të zhdukur. Jusufi, 15 muaj, shumë uh, pas uh, orës e 105 të tërmetit. Rëth 20 minuta më vonë, vëlajt i 7 vjeqarë Mohamed, unë zorë nga i njëti grumbull plaka shbetoni të asaj që dikur ishte një ndërtes, tre kache në hataj. Ndërko vetëm 10 diqë, janë mund të jetë imbjetuari më i ri të tërmetit i cili u qlirua nga rënojat në hataj, me në nënën e ti dyshe kalua 101 orë në rënoja duke u përbalur me të tëftohtin e dimrit në Karamarashe, për qëndra e tërmeti shkatrues, raha një vjeqare dhe në najsaj me origin sirian u shpëtuan pasim vetën të blokuar në në rënoja për 81 orë me rarë. Ndërko 5 vjeqari, Hazal u shpëtua në Hataj pasim vetë i blokuar në rënoja për 72 orë, kur u pyet nëse donë të të pinte uj, kur e nëzorën nga rënoja, ta jo u përgjigjë, jo, nuk kam etje, nuk dua duazjë. Ajo u dërgua me në saj në spital për një egzaminim mjekësor. Kanë që në këtu disa rastet që në fakt janë konsideruar edhe si mrekullin nga i gjithë bota për shkak të orve të gjata që kanë qëndruar në nërënoja dhe mënyrës se si ata kanë bjetuar edhe nga temperaturat që shpesh herë kanë shënuar edhe në zero. Ndërko 70 persona me origjinë shqiptare me ndohet se kanë humbur jetën si pasoj e tërmetit katastrofik në Karamarasht të Turqis, ndërsa tre të tjerë kanë humbur jetën në Hataj, deri më tani numri i të vdekurve në Siri dhe Turqi ka arritur në 21.000. Organizata abutrore e shëndecisi ka cilësuar katastrofen më të madhe natyrore në 100 vitet e fundit. Por,